Jena, si çdo herë që je bashkë me neve, edhe e vlerësojmë shumë. E njëj dhimbjen, jo vesh të juve, po e njëj dhimbjen të çdo person kur i ndodh diçka keq, zotim të se vant. Po. Mirë, kthehemi te tema Vjena, e relaksojmë pak edhe situatën. A ndodh gjithçka për një arsye, a jemi falendërues ose a ndali me mendu që po ndodh për një arsye edhe kur na ndodh diçka e mirë? Apo kur na ndodh diçka e mirë, jemi të qetë, okay, ndodhe, mirë se ndodhe. Më ka ndodhë shumë shpesh, ju më balafaqu me gjona të rrezikshme, me gjona pëse më stëm të këqia, vetën se ndashta është shumë fjallë me... Për mu sa edukate, edhe gjithmonë ju më nalë me mendu se falimderit Zotit, këmë thonë, se kam ujtë me ndodhë edhe ma rrezik, po aty u nalë, e rrezik u nalë aty, edhe nuk ka vazhdu ma tutje, edhe njëj vetën që unë njëm shumë falimderuse ndaj Zotit. Po. Edhe ditë edhe natë, kur zgjona më ngjesh, kur pime pjet, shumë jam falimderuse edhe bukën që ha e falimderoj Zotin edhe të mira që më jep çdo herë, unë jam së zgudzoj. Nuk gudzoj një ditë me më ikë mu nëse nuk falimderoj, nuk e falimderoj të modin Zot. Po, edhe në ta hinë edhe njerëzit, po t'i kush ma falim të mirë, unë... Zdi, bile shpesh jo me kritiku me që e përmeni këtë fjallë shumë falimderit. Pse me qere kritiku me, na po thonë që na mungon që kjo pjesë. Unë e mu së mungon, mu mi... Një kompliment mu ma dhonë mu më qënë najrë. Po. Se jam edhe që ta shëndriti shumë fëllëmë me qëtë fjallë mu ka bo... Nuk ju kthej përgjigje kush më thot fëllëmë veç. Ose SPS, ose ku ta dijon, minalin shkronja në gjysë. Po. Dhe nuk jem, se i, ama pak jemi falimderu, s'pa të faj psikologja që ta na jemi, njerëzimi është egoist, nuk, ku në ndonë një e mirë, nuk e analizojmë për shka ka ardhë, që shka ardhë, pse ka ardhë, po nëse ti e ba një, ke ba dikujna një të mirë, nështë ati nuk prit heq, po aja i mirë dy fishove, së kore në gje, për shemull, i kum lanë dy vajzat e mija në te park, i kum shku e kum kry do pun me një dyqan, i më këthy, ato ishin kanë të lukë me një fmi të vogël, edhe nuk i da një blejta qika të mija diqka me hangër hina dhe në market, kur u këtheva, e pashe gjalli vogël, nuk i dita që është aja ty në parkin. Pjetëm qikës vogën, ta është daja pak bukë mami abitin. Ja daj t'i kur, tu nejtë kur peshaj njëri shqunë, e kishë pru tria kolore. Ta unë e u habita se se dita përkën. Ta shë unë falim delit, ja ta për juve janë, ta se ma kini ju shu djallin të në kohën, sa ka nejtë që ka jote në parkë, ma ka ju shu djallin, abitin. Po. Edhe që kjo e mirë atë gjenë që ti e ke banit mirë, po nuk e ke prit. Nuk e ke prit që ti gjenë dy fishi, për shemë. Sore kjo ta e lina shumë e thjesht është ajo, po... Na gjithmonë po gjithë shka njës prej gjojnëve të thjeshta, kur jemi falendërus për gjojnëve të thjeshta, a mandej për të mdoja gjithësësi që kemi me qenë. Po, edhe, kur të ba diqka e mirë, nuk do të njerë edhe mu qupish, hao me mor malin, po. Mere me që ti edhe të mirën, edhe ajo që vjene keqa që të pothojmë, mere me që ti do të me kontrolu njeri vetën. So në zgudzoj edhe mu gëzu shumë, unë e kum pas edhe gëzime, po e kum menagju edhe gëzimit se kum thonë kukuz, mu gëzu edhe shumë, se e kam një parë që po më prishet gëzimi, shkurt e shqip. Po, mirë Vjena, shumë falinderit që ishe bashkë me neve edhe sot. Inshallah, mirë, ju uroj një fundjavë edhe qofshi gjithmonë të tjumë të. Falinderit shumë, knasi si të arë, një fundjavë të mirë edhe për ti. Vjena gjithë ka fjallë të mira, edhe dyqysh falinderit që tjirë qdo herë, ka një energji për i me, te për tja është zakonçme. Falinderit shumë. Që një falinderit, do me thonë. Kur po flasim që gjithë që ka ndodhë,